shpëtohet Iriu që mbijetoi 49 ditë në oqean. Ekuipazhi i anijes së mallrave shpëtoi peshkatarin 18 vjeçar i cili kaloi plot 49 ditë në një anije të vogël peshkimi në oqeanin paqësor. Gazeta Jakarta Post raporton se ky është Aldi Novela Adilang, i cili më 14 korik gjatë peshkimit në brigjet e qytetit indonezian, Guamo ishte futur në rrymë detare dhe ka përfunduar në hapësirën oqeanike. Ania që lundronte me flamurin e Panamas, të riun e gjeti 125 km nga bregu, ndërsa po lundronte me anijen prej druri Rompong, i cili në Indonezi përdoret për peshkim. Adilang tha se gjatë dramës 49 ditëshe ka përjetuar frikë të madhe, ndërsa lundronte mbi anijen e vogël të peshkimit duke pritur dorën e shpëtimit. Para me e kanë kaluar 9 anije të mëdha, braçmos, por ata nuk më panë, ka thënë ai, dhe shtoi se me vete kishte pak ushqim, ndërsa mbijetoi nga peshkimi duke konsumuar peshq të gjallë. Iriu i guximshëm nga robat ka bërë filtr për të pastruar ujin e detit për pije. Disa herë kam menduar të hidhem në oqean dhe të mbytem, por çdo herë mendoja për familjen dhe hiqja dorë nga idet vetvrasëse. Adilangut në ndimi erdhi ekuipazhi i anijes së mallrave i cili lundronte në Osaka të Japonisë dhe me ndërmjetësimin e konsullit të Japonisë u kthye në shtëpi. Edhe pse dukshëm i raskapitur, ai ndjehet mirë pas gjithasaj që ka përjetuar.